Qëfar prita të ndodhë nësër, zotë Ali Bejaj? Për në aspektin burokratik është pare qartë. Nësë është thiru një kuvend kompëtar i partizë demokratike i thiru si pas regulloj procedurale nga kryesia me kërkes të kryetarit, me një rendite, sigurisht me shqetsimin e kryuar ka në, në shatori, që t'jemi të sinqertë. Dhe që në kjo shqesim, në mund t'ajnë kapsulosh, të mamë si një qështje që nuk përcakton thjesht dhe vetëm krizën reale që është midis Sali Berishës dhe shteteve të bashkuara, por pakës më tepër se kaq, tentacionit, pretendimit për t'i vendosur një njollë të madhe partiz demokratike, demokratve, në misionin t'yre politikë, atë të shkuaris drejt për shtetit, të pretendimit drejt për shtetit. Që të thotë, ky ka qenë shqecimi, ka pasur pas edhe një procedur për kërkimin një kuvendi, e më bani mëndë procesin e mbledhjes së firmave të cilat korë nuk u depozituan dhe u verifikuan si pas regullave burokratike të brëndshme partijake, e përsa ko pati një shqecim të tjilë, ku vend u desh, ku vend ka, është nesër ku do të diskutojt pikërisht kjo që është. Dhe në rend të ditës, me sa, po, me sa di unë, në pikën e partë të rendit të ditës, do tjetë diskutimi për këtë situatë kaotike, apo jo, në cilë ndodhet partia demokratike, në ditët e veta Më të këqia kam për shtypjen, apo jo? Ja? Nuk do të thëjë këtë. E kam të gjua shpesh këtë ditët e këtë veta më të këqia, ditët e veta më delikate. Unë kam një këndë vështrim tjetër. Kjo është ajo që do duhet kishtë ndodhur në fakt me partinë demokratike kohë më parë. S'po flasë për Sali Berishën, po me transformimin, po gudzoj të quaj, të kërkuar prej kohës që do duhet të ndodhe me partin demokratike e lindur këtu e 30 vite më parë për shkak të nevojës dhe kërkesave të kohës. Do duhet kishtë ndodhur më parë, po ndodhë tani, ndodhë shtavon, ndodhë shta e pranojë dhe këtë për shkak të një faktorit jashtëm, si që ishte qështja e dizenjimit në ngratat të Sali Berishës, Por në fakt, ajo se qëfar ka realisht nevoj partia, ka pasur partia demokratika, ka qenë pikërisht fakti që do duhet të shkëputej, të transformonte sa metoda të vjetra të mënyrës së operimit dhe të mënyrës së artikulimit, artikulimit, artik... si Metodat komuniste, si që i keni zilësuar, po jo? Po, po, absolutisht po nuk mund të jesh sot atraktiv në një treg politik gjithmone më modern të botës aktuale, nuk mund të jesh më një parti e cila nuk je atraktiv edhe për mentalitetin e brezit të ri, duke referuar ca vlerave që ngelli gjithmonë hynore, ato të vërtet të 90 nëndëdhjetës, me instrumentat mykura si edhe të nëndëdhjetës. Ja, Kjo është sfida që kemi ne. E qartë. Kjo është sfida që ka partia. Po se do, do flasim, do të analizojmë situatën në studio sot, po vetëm këtë përgjigje më jepni. Pra ju nesër, në rend të ditës, keni si pik të parë këtë diskutimin për situatën në cilë ndodhen partia pikë demokratike. Pik të parë dhe pik të fundit, në fakt. Ok. Pik të parë dhe pik të fundit. Zot i Zhej, uh, ju të farë prisni të ndodhë nesër? Ka disa, ka ndoqa me përbë në nivejt të tjilë që unë t'i kuptoj. Që ja? E para, në ratë parë një nuk mund të thuash metoda komuniste për Sali berishën ose për partit demokratikit, cilë është partia adok -ok, antikomuniste që përmbysi antikomunizmin në Shqipëri. Cukështë, mund nevoj të nevojë të tjenë vjetruara, mund të duhet të abdejtohen, pra të bëhen moderne, por dhe i tek metodat komuniste, më duke të atohen metoda e forcës, metodat e autoritarizmi, disiri mund të jetë dhe majtas e djathas, mund të jetë, ndusha ka qenë një një, si thush, një domozo shmëri, për të mbjetuar në atë moment vështirë që ishte dinde një partijë antikomuniste në thejpjën e sajtë se që ishte partijë demokratike. E parë, e dyta. Përse për këtë kongresit të datës 18, pa i bje i nesërmi, uh, mendoj që objekti i kongresit, përveç kongresit i azakonshë, ja pra, përveç i ja azakonshëmëris, së thirjes së këti kongresi, një, ose kuvëndi, ose e dy, përveç faktit që thirjet në në kontrapunt me kuvëndin e Berishës datës një mëdhjet. Pra, kemi një kuvënd të Berishës me datë një mëdhjet dhe një kuvënd të demokatët me datë të të mëdhjet. Dhe i këtu mund shkoj. Por objekt përveç antagonizmit me një mëdhjetën nuk shoh Nuk shoh, Do shta kanë qenë ka shumë të zëndë lideshipi i Partizë Demokratike për të neutralizua sa të kishtë mundësi helmin, uh, vrerin, uh, akuzat politike që vini nga, nga palat tjetër tashmë, që uh, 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 vequen demokratë, të dyja palet me ndojnë se vequen shpallin si demokratë, si si dhe nuk kemi, nuk kemi në një objekt të qartë, dhe dhe që shumë minë që se dhe, dhe ribet na, dhe nga ndryqonte në këtë pikë, dhe... Përsa i përket ditve të këshia që nuk kanë këto ditve më të këshia, që pati një se replikë me jo, ola, u me që ditve më të këshia se këto përdoja në partitë të këshia zorë se <mëliat> më dhe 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 të asën jo, të, të, të shtada, si, jo, ma thua e ti, ma ne i demonstronë që se ka këllua partitë të këshia më të këshia ditë se këto. Ok, për kësha, për moment. Ok. Sigurisht, ajo që farë thatë në fillin zotë i gjeshe, vërtet, parti lindi si partia anti-komuniste. Ajo se qëfar u ndush më vonë, në fakt, nuk ishte gjithë tjetër vese një kopimi metodave komunistet me ndosë e një minus para. Ndoshta koha e kërkonte në atë ko. Ndoshta, dhe mund tishte mjeti i vetëm, për shkake edhe të emancipimit aqë, sa që ishte nivelli emancipimit shoqëris, që mund tishte ajo zgjedhja e vetëme. Por, me kalimin e kohës, sigurisht instrument, vlerat njëllen ato, njëllen fikse, instrumentat janë ato të cilët duhet evoluojnë, jo revoluojnë si shpetendohet në fakt nga Zotë i Një vler, i dhujtaria. Kjo parti ta pranojmë, mirë në keshë, ndoshta kemi edhe në të tjerët, një loj faj, ka ngellur tek idolatria. Në fakt, kjo është një të temi një nga përplasjet e mda, se që po ndohë tani. Në thonë, kemi ngellur, ende, edhe në linguar, dhe më thonë, e shof shpesh, e në gjoj shpesh partijesa liberishës ka qenë një nga aktorët... Me imë vetë ishte kuvënd dhe Sari Berishës. Falë? Me të atë një me vetëtoj ishte kuvënd Sari Berishës. partia kur të historikisht, pasë edhe e tjetra. Nuk do duhet jetë kjo, nuk do duhet jetë kjo, do duhet jetë së paku i okay. demokratëve, ta qojmë në terma partijak. Së dyti... Partia demokratike, vedon prajsh. Partia demokratike, pra. Së dyti, pro-amerikanizmin, është një nga betimet që do duhet rifreskohet. Në nëndjetë, ka qenë Telbi, ADN-ja e kësaj partije. Shte pa imaginushme se si mas 31 vitesh të jemi të vendosur për balë shtetet të bashkura. Pak e pak, ditë për ditë, do shte pa kuptuar por arritëm në këtë situatë. Një ranë, e nga nga tjetër, ata të cilët në 90-ën ishin pjesa kunder Amerikanëve, sot ishë shëfë janë ose të pakten edhe në terma politiko-elektoral, besojnë të kuptoni, janë kra për kra Do, ka diçka që nuk shkon, nuk shkon me, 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 me pjesën e partijës demokratike. E pra, këto janë gjëra të pakta, por të cilat përcaktojnë qartë dhe sakë të sotmen dhe të ardhmen e... Objekti kongresit? Që do të të. Objekti kongresit? Objekti, beso ka një rendite, do të ketë A do të shpallë të njësër, rëndë ditës? Sigurisht, pra, është në... Nuk ka një këshu, të më thë, në që kongresi e zakonësëm, për është farë. është i e e para, për shkakta ati shqecimi që u kryua tasa njëjarje. Njëjarja jo thjesht dhe vetëm kërkesa, po themi, e për nungri, një nëmri. Për mbajtë një kuvendi. Për mbajtë një kuvendi, e një loj përgjigje. Ishim të gatshëm, edhe në një mëdhjet djetor, ndodhi e triku i vogël burokratik që kongresin, u e kërkoj unë, dhe do tjetë kur unë do të përcaktoj, dhe do tjetë situasht me njerëzit e mi, që do tjetë që ishte realisht një praktik e cila do të delegjitimonte gjithë pjesën tjetër. Për t'ju ruajtur, filloj dualizmi, apo kërimi të këtyre strukturave, po thejmë paralele, dhe për të shfokusuar të imi atë që është uh, perceptimi demokratëve për partinë e tyre, ju përgjigje pikërisht me këtë lojë kërkese. Po, do një kuvend, ka pra, kuvend. Pra, ju kishtë të depozituar në partinë demokratike kërkesa nga demokratët për qërkesa. zhvillimin e një kuvëndi komtarë. Të cilat? Që nuk kishtë të një demokratë, që kishtë kërkuar firmosur për zhvillimin e kërkesa, ati kuvëndi pra, që në bajtë një djetëtarë. Pra, një pretendim për kërkesa. Pa. Do duhet verifikoheshin. Po, pra, dy palë kërkesa, pra, ka, ka patur dy palë kërkesa. Një prej, një, një, ato të cilat u në bjullur kësafor. Nuk u le ju atë verifikoj, gjithë se si, atër, po e konsiderojmë që janë, pa ju futur fakti, përse janë jan jan një katër, asë janë një katër, janë gjysë, që rëndësi e ka, e pranon këtë lojë realiteti, atër, do kuvend, ke kuvend. Dhe cili është kuvendi, kuvendi është këj nesëmi, i cili ka një renditet për caktuar edhe si pas vendimit të, të, të kërkisa që ishin të depozituara në kasa por i përdorët për zhvilluar kuvendin tuaj. Me publikisht u pretendua baju futur teknikaliteteve të shumicës, pakicës, 1.4, 1.800, 1.799, 1.800 e një qërës si e kishtë në atë moment. Për të eliminuar atë që ishte qëlim fshehur. Nuk të njof. Ke marrë një vendim që ka lëshuar sovranitetin sevra, e partis, po me një lëvizje të brëndshme, por rikrijoj edhe njëherë partin me aktet të de factos duke mos respektuar de juren. Atër, për ta parandaluar, për të njërën e demokratëve, mm -hmm. u mor kjulloj vendimi, ka një renditet për saktuar nëse do, do të diskutuar. Gjdo të thot, partia më e madhe opozitare në vënd do të zgjetë ardh të ardhme nesër, zotë Jali Beja, në funksionet e të përjetjes që ju bëri zotë i shrej, ajo që të që ashtë objekti i kuvëndit në të nësërme. Po në ajo që të ashtë ardhme, ajo që të e ardhme në instrumentat, në instrumentat dhe në qasjet të cilat sot duken që janë jo funksional, instrumentat të vjetruar, vlerat janë po ato, pro-amerikanizmi, pro-euro-atlantizmi, mm -hmm. qëlimi për të mbrojtur ato se qëfar në nëndë djetën i dhanë jetë kësaj partije politike, dhe së dyti instrumentat. Modeli, në fakt, modeli, jo modeli i këtyre 31 vitve, i këtyre 31 vitve transicion, pjesë e së cilës në fakt është edhe partia demokratike. Ajo do të duhet të kishtë se nuk e presim nga kundështarit, me thënë drejten, nuk e presim nga kundështarit, do duhet që partia demokratike të bëjtë shmos për t'i dhënë fund këti transicionin. Që do të të shkëputet nga metodat, mënyrat, instrumentat e përdorora deri tani. Po po më duhet se po shkëputet në dy pjesë, pra të buhon po, po kryon dy partit demokratike, hmm. dhe... Dhe gjo, më përmëndje, mendoj që me nuk uh, shmangët do pra, të qajën e partijës, pra, sigurisht... U përpoqëm, të pakët të mund të konsiderojnë. e ka Berisha, Berisha më thotë që fajën e ka Lurëzim Basha, por në gazetarët me ndonë që fajë është gjithmonë në mes, pakët kur ka një... Uh, pa da shumë të bëjë arbitrin, do të thëmë këtë gjë, si do të uh, reagohet legalisht, ka fuqi legale uh, me që e dhe juristë në profesionën bazikë, apë uh, jo. Referendumi i të mbaj doktore, pra uh, ka një, një fort të më veçma, apo është ashtu si që keni cisuar dhe këmëndin e një një vetorit një një tentativ e pa verifikushme. Keni dërguar juve, po themi ka dërguar partia demokratike tjetër të dërguar në Komision dhe Verifikimit për referendumin që do bat në ponesër? Jo. Jo për një arsye, sepse solemniteti dhe seriziteti i veprin të rejësim partije besojën, bazojët në to që janë regullat kuvendi i vetëm është kuj nesëmi i përcaktuar, po themi nga kryesia e partis, ku janë tëftuar të gjithë, të gjithë atatë të cilët kanë edhe dëtyrimin edhe të përfajsimit, apo edhe të qenit, po themi, delegat të gjithë. Po statutin nuk, nuk e ndalon për... bajtë e referendumi, ja. apo statutin ri e, e kërion? Nuk ka statutin, në shkëko që statuti, ka... statuti, statuti zyrtar, nuk e ka një mënyrë të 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 referendumi i vetëm, është aji i zjedhe se kryetarit me një antar një vot, 4-3 muaj i gjysë më par, u bë... Ka për që i tjeti vers? Ndërkoh, pa që do të thënë, po aji që në voton dhe shkarkon? Ndërko, ja. ajo se qarë pretendohet të bëhet, bëhet me regula ad hoc, regula që askush nuk i ka par, askush okay. nuk e di, okay. u miratua në një proces i cilisht e jo legjitim, E pra, kjo është Qëndrojnë të vepruarit de facto nga të vepruarit. Qëndrojmë një moment të statutit, sepse edhe Zoti Basha e kam shuar në i dalje publike dje statutit të partis demokratike. Juftoj të andjekim edhe vazhdojmë diskutimin.